Një gjë të cilën e dim para kësaj ndeshje është që asgjë nuk dim. Okay. Çepse po e tham, edhe po e zbërthej sepse duna me thon këtë. Pyetja është shumë e mirë edhe duhet me qenë real. Kohëve të fundit ka tendenca prej adhuruesve, prej tifozëve të klubeve ata që janë ultras të njërit apo ekipit tjetër me i sulmu, me i etiketu komentator dhe gazetart, jo ti po e përkra këto, jo po e përkra ato, jo ti e me këto, ti e me ato, ka ofendime, ka fyrje, ka në përjetës sociale, ka sulme, ofendime verbale të cilat janë shmenduri edhe të cilat me cilat kemi me umarë, po nisen mesazhit të cilin po du me përqu të gjitha ta të cilë sot e komentojnë basketbolin, një profesionist të jarëzakonshëm edhe duhon me shpërfaq atë që komentohet edhe shihet në teren, i pëlqeu kjo dikujt apo jo. Në momentet të caktume një ekip është maj mirë, normal që i kime fol fjallët mira për atë ekip, edhe kur një ekipi nuk i shkon, normal që i kime kritikua atë ekip. Atë i me raportu në gjarin që ndodhë, sport... Pikrisht, po tash, aj që i hup, s'ka qef me ndigju fjallët këqia për ekipin e vetë, dhe me thonë dikur që i hup edhe s'lun mirë, s'mun është me përgdhejla apo me lavdru. Atër problemi nuk është në komentatorë. Shtu që, po mirë dhe po mundon, adin që shtojnë, s'ki shka i bon gomarit, më shoj samarit. A po pëtan, edhe në këtë ras, dhe me thonë, qka pëdu me thonë, po flas me fakte. Pa mërësi që dikujt kam i pëlqy apo s'kam i pëlqy, normal kanë me mëgjyros me këtë klub apo atë klub, që për mu në Kosovë, në basketbolin kosovar, vetëm një ekip është i rëndësishëm, reprezentacioni Kosovës. E aty bëjt tifo. Sa për tjerë, pa mërësi që unë e kom lujtë për Prishtinën, për mu të gjithë janë të njajtë. Dhe thonë, ka ana nanës prej ardhën e Mitrovicës, ka ana babës prej ardhën prej Gjakovës, ndërsa kemi ardhë, dhe thonë prej Sarajevës familia kur është këtu në Prizren, varezat i kemi në Prizren. Nanën tjetër kemi lidhje të ngushta me pend, dhe thonë kam jam ajtëne, kam u shky. Jo, po du me thonë vetëm me ju bo me dije, a u të njerëzve që për mu... Se e me Kosovë. Jo, për mu është i rëndësishëm vetëm një ekip, ekipi Kosovës. E aty nuk kam, dhe me thonë, kime ngoj. Aty më dhamin shumë sana, po për këto kemi fun njerë tjetër, po e përmbylli, se jemi në fun. Trepsha Peja, në një anë Peja gjatë edicionit të regullt ka fitu 3 ndeshje, Trepsha vetëm një ndeshje. Mirë po ato 2 ndeshjet, 2 prej 3 ndeshjeve që i ka fitu Peja, i ka fitu me rezultate shumë të gushta me treshe në momentet të fundit. Në anën tjetër, me ardhin e trenerit Gençollut të Trepshës, kemi pa një këndelje të ekipit, i cili, do më thonë, kam ri këtu ku kam ri. Në Mitrovic, do të thotë presioni është i jashtëzakonshëm për ekipet mysafire, ajo atmosfera, brohoritjet, ajo energjia të cilin e krijojnë në përkraje të skuadrës së vetë, tifozët Mitrovicas, ju jep krah lojtarve të Trepshës. Në anën tjetër, Peja me vërtet e ka Rami Hadarin, ish-trajnerin e Maccabi Tel Avivit, një ish-trajneri Euroligës, i cili ka bo një revolucion tjetër të Peja. Edhe këto e pam në ndeshën e funit, kur fitun, dominun prej filimit deri në fund. Tash nëse marim e këshyrë tereni vendas, për Trepshën mundet me qenë një përparësie madhe, mirë po dhe presioni ka me qeni madhe për Trepshën, për arsye se një humbje eventuale në Mitrovic, dhe thoni duhet vetëm edhe një fitore PS në Karagaç për me u shpal kampion. Thonë ka shumë detaje, ka shumë elemente, kështu që nëse më pyt, kush është favoritë në këtë loj, unë e po të thëmë 50-50. 50-50.